Më e thjeshtë se sa mendoni, kjo rutinë shpejtë me mëngjes do t'ju ndryshojë ditën. A keni aspirata për të ngritur në një rol drejtues në kompaninë tuaj, ose ndoshta ju thjesht dëshironi të krijoni një reputacion më të mirë për veten të kolegët, që t'ju shikojnë si një prej punojësve më të zellshëm? Nëse e gjeni veten të njëri prej skenarëve të mësiprëm, atëherë një studim i kryer nga Universiteti i Floridës ju jep një këshillë të re se si ta fidoni ditën tuaj. Studiuesit tonë se nëse shpenzoni vetëm disa minuta kohë në mëngjes për të menduar për sukseset që keni arritur në të kaluarën, kjo do t'ju vijë në ndihmë për të qenë një punonjë sa më efektiv, edhe nëse do t'ju duket si një gjë lehtësisht e arritshme, mos u çuditni, shpeshherë gjërat e thjeshta janë edhe ato që kanë më shumë rezultat. Është më e thjeshtë se sa mund të duket. Në mëngjes, teksa jeni duke pirë kafenë tuaj, ju mund të reflektoni disa minuta se si do të ishit ju si lider, ose cilin shembull lideri do të merrnit në konsiderat për të ndjekur, shprehet kështu Remy Jennings, një student doktoratur në kolegjin Warrington të Universitetit të Biznesit në Florida dhe një prej autorëve të këtij studimi. Si qenie njerëzore, ne të gjithë jemi të bekuar me aftësinë për vetë reflektim. Ne mund të reflektojmë duke menduar mbi gabimet dhe sukseset tona dhe të përqendrohemi tek elementet që na ndihmojnë për të vazhduar më tepër para. Pak minuta reflektim në orët e para të mëngjesit mbi mënyrën se si keni vepruar në të kaluarën dhe si doni të veproni në të ardhmen është një prej mënyrave më të mira për të nisur ditën me këmbën e djathtë. Leadershipi është vërtet sfidues, prandaj shumë njerëz hezitojnë të pranojnë role të tilla drejtuese, shton bashkautoria e tjetër e studimit, profesoresha Claudiana Lanaj. Reflektimi për disa minuta në mëngjes me të vërtet bën ndryshimin e shumë kërkuar. Nga kjo metode reflektimi, mund të përfitojnë të gjithë ata që duan të jenë të suksesshëm në fushën e tyre, pavarësisht faktit nëse duan të jenë apo jo lider. Leadershipi vjen në forma të ndryshme. Kjo metodë nuk ka të bëjë me suksesin e kompanisë, por me vlerësimin e vetes çdo ditë. Përqendroni mendimet dhe energjinë tuaj në këtë çështje dhe do të shikoni se do jeni një punonjës më i sigurt dhe më i dobishëm, pavarësisht pozicionit tuaj. Për njerëzit që shpresojnë që një ditë të bëhen menaxher dhe drejtues, ky ushtrim, reflektimi, është një mënyrë e mirë për të fituar me ritmin e duhur. Ju nuk keni pse prisni të ngriheni në detyrë për të vepruar si një lider. Vendoseni me veten dhe fidoni të veproni që në këtë moment si një i tillë. Rrjedhimisht, veprimet tuaja do të sjellin edhe mundësi që ju kërkoni, shpjegon më tej Jennings, por gjithmonë duke ruajtur thjeshtësinë e duhur. Por në qoftë se do të vendosni të ndiqni këtë metodë reflektimi, autorët e studimit këshillojnë të fidoni të bëni vetes këto pyetje: cilat janë disa nga momentet e mia më të suksesshme si lider? Cilat cilësi më bëjnë një lider të mirë ose do të më bëjnë të ardhmen? Çfarë marrëdhënie keni krijuar me stafin tuaj? A doni të motivoni, frymëzoni, i ndihmoni ata të rrisin aftësitë e tyre? Kjo është një metodë për të qenë më efektiv në punë, përfundoi zonja Lanaj. Vetëm disa minuta mund të ndryshojnë plotësisht fokusin tuaj për pjesën tjetër të ditës. Edhe nëse jeni skeptik, provojeni këtë çështje për disa minuta në një prej mëngjeseve tuaja dhe do të shikoni vetë rezultatin.